Pop videoklipi më i mirë. Atëherë të nominuar janë, po i shohim. Kjo e fundit është diçka më e vështirë apo më duket. Toni, unë e kam duar, ju s'e keni zbulu hala se kush. Mirë mbaje në duar. Okej. Ndoshta edhe nuk është edhe aq lehtë, është reagimi. A me majta? Është reagimi i publikut për gjitha këngët. Le të vjen Shpati të ta merr çmimin që të ndosht. Po pëlqen. Hajde Shpati! Urime, urime, urime. Shpati urime. Faleminderit shumë. Edhe unë kisha për të thënë diçka. Po. Kjo mund të them se s'është meritë e imja, mund të të them si Adelina, kjo është meritë e bashkëpunëtorëve të mi, Award Entertainment, regjisori Blazhe Dulev dhe meritë e nënës e cila më ka përkrahur ndash nga ana morale, financiare dhe të gjitha aspektet. Ju përshëndes të gjithëve dhe suksese të mëtutjeshme, Zhurma Show. Sido që le të jetë, ju i keni përfaqësuar shumë mirë të gjithë dhe fituat. Urime Shpati. Faleminderit shumë. Çdo të mirë.